Loja i marroje budala, plaskeq me Spiro Palit dhe Metës, reagon presidenca. Ministra e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiro Pali ironizoi reagimin e presidentit Ilir Meta teksa ishte ftuar në një studio televizive. Spiro Pali u shpreh se Meta po shkarkohet. Është në shkarkim e sipër, nuk është koha të bëj shakatorin. Në rast se bën të njëjtën gjë dhe pret rezultate të ndryshme, oje i marr, oje budalla, ka thënë ministra. Ndërkohë, vetëm pak minuta më vonë, presidenca reagon live në emision me anë të një statusi që ju përgjigj Spiro Palit. Në mesazhin e përcjell, Meta i kërkoi ministres të qetësohet. Presidenti është gati të mbajë çdo përgjegjësi, por ka merak. A u rregullua sistemi elektronik i KQZ-s apo i hakeruan? Shkruhet në mesazh.